mësosh se si ti më hojtë të shtrenjtët e mirë. Të mos më ashtë me fuqishmi të të mësoj. Meritimet mirë. Ndryshe jam e mbrujtur. Hajdi të falen, bjerë. Tja. Nuk vjenë të të mija, nuk bindesh. Nuk lajtita akoma. Po shkoj për atë ku më dërguar. Shkosh ku? Me ato blatime ku? Tek i marë. Mi dhaj në më për varë. Qfar? Ajo që u shqenu rejtë. Që e bravo ajo vetë të thua, shtu e bravo. I demi ku ishte? Kush ja shtin këto ndërmënd? Da sa di, një ndër e frikshme natën e pushtoj. Kur pa të bashkoj. Në dashuri, me Agamemnonin. Dhe se skeptrin e ti të dikushëm, që tani e mban e gisti. E mori Agamemnoni dhe nguli me splakve. Shpërtheu Fidani mbjell nga trupi aduruar, që mbuloj mbar vëndin dhe i fali hien e ti Mikenës. Kështu tha jo, kur prishte maktin duke ja dërguar djelit. Nuk di më tepër, vetëm së është friksuar dhe prandaj më ka dërguar. Asgjë më drejtë. Asgjë nga ato që mba në duar. Nuk do vendosësh mbi varë. Nuk e të drejtë. Është për çuditnim t'i shpje shatit blatime nga ajo që e urreu. Thuaj vdekurit të pranon të valë, nderime përmortore nga ajo që e theri të gjallë. Mos mendo se me dhurata që të ngarkoj, në vrasja do të shpëtojnë. Nuk e shpëtojnë. Hidhi poshtë! Falu! Falu dhe kërkoj të viprijës kundër armiqve tanë. Ata që një ditë oresti ynë, i gjallë dhe hirplot, do t'i shkelin me kam. Shenje ti ishte dhe i njëve. E ndjej si e ka pluan makthet. Po e ndjej. E mira ime. Dhe pro mirë për mua dhe për ty. Për atë që ishte më i dashur i njeriu im. Jetë na falë. Vdekje mori për shpagim. Kështu fletë. Kush ju një të shenjë të respekton. Po të mendojsh mirë dhe ti kështu si sot do të presh. Kështu do të veproj. Ky shpjegim nuk pranon diskutim. Vepra na prit. Vetëm për atë zot, asnjë fjalë për çka po shkoj të bënë zbatim. Nëse diçka prej këtyre merr vesh nëna ime, i hidhur do të jetë shpagimi për kërcimin tim. Po të mos jem profete e marrë. Nëse verbëria mendjen s'ma ka vrarë. Shoh, po vjen. Mbëriti drita të drejtën të sjellë. Profeti fitores, në dorë për cjellë. Dinamikët. Nuk do të nohet. Bia ime, afrohet. Mori jetë. Mendja ime harbon në përënda. Tingu të ëmbët për vesh të mi nga i. Për Helenët i madhi. Ati për ty. Ati. Kujtesit. Të vdekurin të asonë për gjumë. Për nuk haron darkën e ti të funë. Se pata. Tehu i të fishtë. I rëndë me tali. Pa besisht të goditi dhe jetën i ndali. Di sfata. Di. Shpëta brendë. Që më tërë panoni. Pa fund këmbetuar ka ajo që prek në kryptin e fshetë. Rinia. Erosi. I pahishme. Kënaqësia një kështare. Udoj që në dy t'jashtë lishëm. Në dasëm. Gjakatare. Andra mi e pshpres. Frikshëm afrohet. Kundrejt fajtorit dhe bashkë fajtores. Se pa bes. Prap. Iku e gisti dhe ti vjen rrotull si qenë. Pa zot.
ti t'u latësh se ta mbledh. Dhe nuk të lë të talësh me ne, që të duan. Mua më kthen shpinën tani që ai mungon. Dhe thua, me sa tërpim ke thënë kaq e kaq për mua. Dhe nuk le njeriu pa ja thënë. Se unë jam gjakatare. Unë ushtroj pushtetin pa ligje, duke të leckosur ty edhe gjithçka tënde. Unë nuk jam mbrojtur për të sharë. Edhe nëse them ndonjëherë diçka të keqe, kjo ndodh sepse të keqen e dëgjoj nga ty. Me atë pretekstin tënd shekullor, të vetmin, ytat. Dhe unë fajtore për vdekjen e ti. Fajtore. Jam. Nuk më shkon ta mohoj. Por nuk jam e vetme. Bashkëfajtore në vrasje kam. Të drejtën. Edhe ti do ta mbështesi të drejtën nëse do gjykoje drejt. Ytat. Ishte njëri i veçantë. I veçantë në barbarizmin e tij të pamëshirshëm. I vetmi nga Helenët që flijoi bijën e tij. Motrën tënde. Ndryshe unë rinte ai kur e mbilte. Ndryshe unë kur e lindja. Për t'i bërë nder kujt e flijoi? Banorëve të Argos? Bijën time? Fli? Çfarë të drejtash kishte Argos mbi të? Apo kujtoj se po ta vriste në emër të Menelaut, vëllai të vet, nuk do të kishte të bënte me mua? Ati i tyre ishte. Edhe nëna e tyre ajo që për hatër të saj u desh të lundronte një ushtri e tërë. Kaq që u rritur ishte Hades për bijën time. Fëmijët e saj nuk e hapin oreksin. Dhe ytat, si shushunja, i shteroi dashuria për fëmijët që i linda. Edhe i tepronte për fëmijët e Menelaut. Të gjitha këto, çfarë tregojnë? Atin e ndyrë, edhe armik. E besoj, dhe letë mos e pranosh ti as pak. Nëse bia ime vdekur, do të kishte mundësi të fliste. Të njëjtat fjalë do thoshte. Unë nuk pendohem për aktin tim. Nëse të duke me dyshimt, më sot ti njëherë, si ti eshe drejt. Pastaj dysho në të drejtën time. Vrave ti mat! Dhe thua! Drejt vrasjes, nuk të shtiu e drejta. Zvarrite! Kam dëgjuar se dikur i mat në pyllin e Yneshtit si gjaktar vrau një kaproll të hishë me brirë të degëzuar, thua sikur me dorë ishin latuar. Atër bia e Litos e zemëruar, hakejt në portin bande të blokuar, derisa i mat të bijën të flionte. Këto si shpagim për kafshën e therur kërkon.
Prandaj e kreu atë akt. Jo për mene na. Nëse e bëri për të vëllanë si shtua, ti duhej pa tjetër ta flisje. Kush është ai ligj që e kërkon këtë? Mbas që t'hapë. Nëse të tilla ligje do vendosësh, ndoshta një ditë veten tënde me të njëjtat ligje do gërposësh. Ndryshe na thuaj, ku e më shtetur sot? Kryen turpe që nuk i fala sa i mort. Shtrihesh me bashkëfajtorin vrasës në një shtrat, që ka ende të pasar gjakun nga i mat. Apo do thuash se e bën akmarrje duke kërkuar për bien tënde të flijuar. Por as këshillat nuk të prekin. Vetëm helm gjuhën ta prekin. Që të shpallësh se përgojojmë nënën tonë. Nënë, tirane do quaj. Tiranin tënde vuaj. Dhe tjetri jeton dhe të huaj. Larg thonjëve të tu të për gjakur. Fatkesh. Dhe ditë shkreta i për flakur. Orestim! Tanik, të shpallë e kudo që të shkosh, se jam një në përk ploten, në bish, nëse të tilla hire nga mitra kam trashëguar, nuk e kam kaltuar, besnike i kam qëndruar. Për gjithçka e zonja, vetëm për një gjë e pa zonja, për turp! Kam turp, pa qka se të fshe, kam turp. Me këta arrogancë, nuk do shpëtosh, për atë Artemis, vetëm të vije kisti! Vazhdo, lutu sa të duash. Diell, Apollon, Likian, më dëgjo, ashtu si po të flas. Hapur, ose fshehur. Ëndra, do të kuptinta. Gjumin ma kanë trembur. Nëse për të miru shfaqen, bëhet të mirë të sjellin. Nëse armiqësia i vuri në lëvizje, mbi armiqtë e mile të bjerin. Nëse të tjerë, pasurin duan të më rëmbej me dinakri, që t'jari qëllimit, mos i lejo ti. Mi jem gjithmonë, aj sa kam, tani, dhoma të atritve, skeptrin, që të kem një jetë qetë, pa rrezik, bashkë me ata që i dua, si tani, më shirë, Apollon, Likian, më dëgjo! Të huaj! Këto janë pallatet e Egistit! Të përshëndes, bretresh. Prej miku, po ju sjell lajme të mira. Kush të dërgoj? Panoteas, nga Fokida. Prej miku vjen. Nuk të shoj. Fal! Oresti, vdish! Vdish, Oresti!
Oresti! Para fund! Sot! Si vdiq! Fal! Krenari për Elenët janë ndeshjet e Delfit. Aty shkoj, medaljen të fitoj. Dielli ditës kur doli në garat e shpejta me kuaj, ndriçoj edhe atë bashk me shumë kalorës të tjerë. Një prej Akejve, një Spartan, 2 prej Libie me 2 fish kuaj në karro. A i pastaj 5 në radhë me 2 pela nga Thesalia. I 6 nga Etolia me kuaj flok verdh. I 7 prej Magni. I 8 nga Geni Eneas, frerë të bardh kuaj Shmbante. Nga qyteti hyneshes Athina, i 9. I 10 nga Teba, korsin e fundit. Qëndruan. Aty ku nga shorti gjyshtarve u caktuan. Hypën në karro, me trompetën e bronz vërshuan. Ijet e kuajve fshikullonin. Friarit tërhishtin delshonin. U trondit prej trokut i tër dheu. Repluri u ngriten, puluan qielli. Një u bën të gjithë, nuk dallonin. Akset e rrotave rrotulloheshin si të marrë kush prej kalorsve të dal i parë. Papritur, kuajt e ati prej Genit Eneas u e gërsuan të pabindur ndaj prerve. Para të 7-ës, në fund të udhës së 6, me karrot prej Libie u përplasën përballë. Mbi këtë hata të parë, karrot e tjera me frull binin në radhë dhe coptoheshin. Plot trupa kalorësish me karro u mbush fusha e Krisës. Një det metal kuajsh Athinasi kaloi, kalorësi sprovuar u shmang dhe shpëtoi. Pas ti, Oresti, i fundit vinte, hopin e kuajve për më vonë e linte. Duke parë se i mbeti vetëm një kundërshtar, Kamxhikun fshikulloi, kuajt i e gërsoi, e arriti, e kaloi, njerë tjetri, kush të dali parë. Por në thesën e fundit, fatkeshi, frerin e majt nga dora polironte, bela në shtyll bie, aksi rrotës u thyje, rëshketaj prej karros, rëzohet, me ripat e frerve nga të rohet, Arradin marrin kuajt. Shikuesit, me frikë pa që mojnë dhe vuaj, për djalin fitimtarin, që tani përshuhet e gërsisht për dhe, fëtyrë staritet, me kam në qiell nga kuajt të riqet, ndaj, kalorësit vrapojnë, kuajt me zorin trenojnë, shpleksin trupin e ti, pa frym, puluar me gjak,